Vrajem. Po. Vrajem nëse nuk të kam pështy në ftyrë e s'ti kam numru të këqijat, tu të sha e tu të mallku. Vrajem nëse sa herë ke dash me më keqtrajtu, unë të kam duru. Po, qitmi flokë në tokë e lem sheja në trup e në ftyrë nëse s'kam thanë që je fare ndyrë. Nëse s'kam thanë, këqyru n'pasqyrë, nëse e gjenë me këqyrë në ftyrë. Po, po, vrajem. Shkrep alltin bash në zemrën tem mbi 100 thymje të saja. Një plumb kurgjo nuk dhem, sa dhami në këto net me zhurmat mdhaja. Vrajem, po kufoma jem ka me flet me ty, në një shtrat me ty, në një jastak me ty, me u siguru që andrat e tua kanë me pa veç zi. Vrajem, nëse më ke shit moral e unë të kom dëgju tu e di që mbram e parbram me tjera ke ladru. Vrajem, nëse e vetmja venë e kuqe që me ty e kam pi u kanë gjaku që s'kam mujt me e pshty. Le të bona kufoma ardhshme nëse kam duru që me lot kam ra me flet e me lot jam zgju. Vrajem, pash të madhin Zot, nëse e msheli gojën, veç pse jam gru. Faleminderit shumë. Faleminderit, më duket nuk e komentum atë fotografinë e tretë, po. Shumë shkurt, lutem se dua të kaloj tek Atëherë, fotografia e tretë vjen nga Tirana, është Aura kthehet në shfaqje teatrale. Edhe kjo është nata kur u shfaq premiera e parë, ka pas shumë punë, një vit punë, 3 ditë intensive këtu, edhe është fotoja ku unë jam shliru menjëherë mas shfaqjes. Këta dy janë aktorët kryesorë që kanë dhonë mundin edhe janë kanë perfekt aktorë. Këtu shina po ashtu një farë shlirimi, një farë lumturie që mu ka kthy libri n'jetë. Faleminderit shumë. Kalojmë tek Ardisa. Po i shohim ledat. Nga do ta fillosh tregimin? Këtu. Po e nisim ndoshta prej fotografisë të parë. Mhm. Kom përmledhë një kolazh me disa fotografi, jo rastësisht, po kemi qëllu pak familje e madhe. Edhe Mashallah, jo e madhe, pse e madhe? Po shkojmë tu u shtu edhe është e pamundur me i mbledh krejt njerëz me bu një foto bashkë. Edhe këto ditë kom hi, kom hulumtu, me mujtë me gjetë një foto me dy prindët e mi, me dy motrat edhe vllanë, po ashtu edhe me dy nipat, edhe ka qenë e pamundun për atë arsye edhe pak e kom bo një farë kolazhi, ku ka shumë fotografi që pas këtyne fotografive fshihet dashni shumë e madhe, mbështetje shumë e madhe, sakrificë e shumë çka. E kom zgjedhë si foton e parë, sepse janë njerëz të mi ma të çmum n'jetë, ma të vlefshëm. Pra, nana Arjeta, babi Valone, që besoj e njohin tashmë njerëz, dy motrat e mia të mdhaja, Genta Rina, edhe vllau jem i vogël Vali.